Zoja e fundit e cila o vraj, janë ashtë kurs ka po vraj si një vetë, ose kurs si ka shku menja që dikush mërë mi sulmu një hajnë, kur nuk është bëllë me u shkollu. Na do të dejmë fund jetës me shku të u shkollu. Ska, se nuk jemi kur të përgatitur për ngjarje traumatike që kanë ndodhur, na kur nuk e dim çfarë rasti ka më ndodhur në jetë. Secili person që e ka pa lajmin për herë të parë e ka mendu bota është e padrejtë, mas pari. Nuk dona me pranu që kemi njerëz të këshirë dhe vetit, nuk dona me pranu që kemi a muj me pas on aftësi potenciale për me bo keq, për me bo dam. Se na kemi trauma që përcillet në gjenerata. Test 1, 2, 1, 2. Tema shoqërore, art, humor, inovacion, kreativitet, teknologji, karrierë, ekonomi, fan, sport, ngjarje, trend, histori dhe shumë tema të tjera interesante. Sot gjithë e kemi mundësinë të marrim shumë informata për një kohë të shkurt, çka po ndodh jo vetëm në vendin tonë, po edhe kudo në botë. Prandaj është shumë e rëndësishme për ne si njerëz të thjeshtë të dimë se si t'u qasemi informatave të shumta, si t'i menaxhojmë ato brenda vetes tonë, dhe që ne të mos afektohemi si individ, po njëkohësisht mos ta afektojmë familjen dhe rrethin ku ne bashkëpunojmë apo bashkëveprojmë. Si zakonisht jemi këtu me kolegen time Gonen, dhe sot e kemi një të ftuar shumë speciale, do të thotë cila do të ndoj nga përvoja saj lidhur me temën dhe do të ndoj do të thotë anën psikologjike të gjithë kësaj psikoterapisten Sofie Hasani Halilaj. Mirë se erdhe Sofie. Mirë se u gjeta. Faleminderit që jam në këtë ambient kaq miqësor dhe kaq e mirëpritur dhe besoj që kena mendosh shumë gjëra interesante bashkë. Faleminderit shumë. Ganosh. Nuk e di që kom kalu në herë mirë para podcastit, edhe jom ndi mirë sa takimi me Sofien, së është hera parë që e pash, edhe vetë fakti që ju drejtova me Sofien, edhe jo me zonjën Sofie, ka lëzën ata fërstin që arretëm për pak qaste me përjetu, nështë a për faktin e streseve dhe frustrimeve të mdoja që i kemi përjetu këtë ditë, një herë u festum, tani u dëshprum, kom pas nevoj për një mitësi tamël, qysh e patëm që tash, s'pë di që ka ndikuve që jom një shumë mirë. Psikoterapeutik edhe jashtë dhomë se onësave vrejhet instiktivisht. Në është edhe me qenë nës dy psikologëve është begati, s'pë di. Shpresoj ti të ashtu. Për disa është shumë bekim, për disa është mos tam të kundërtën. Ata që ndojnë jetën me neve, din që me kanë zu. Po thua, na ty u lakë mua, të në që ndojnë jetën me juve. E po, nuk i dhije, duhet t'i pyesim ata që ta dim me sakt. Sofie, mas i veç e fillum, do me thonë në këtë formë, para se me kalim të tema. Unë shumë kisha pas qef me dit njerës, se zakonisht krejt me ndojnë, do me thonë që psikologu, jenë ata njerës që do thotë, i super menaxhojnë situatat, jenë shumë super mirë me veten, me tjertë, jenë qetë. Më thonë, që ta mërmenja, a qëndrën kjo? A mundet edhe psikologu ka njëherë mi pas ato sekuencat e veta? Ka njëherë unë thamë që arsyja pse shkojmë me studiu psikologjinë ose pse i him kësaj pune, janë këto pikresht që e shohëm, vetën si mos diçka nuk kanë rregull me mu, mos diçka nuk kanë rregull që shpeshohon botën, mos çka i dojna mi shpjegu fenomenet e ndryshme, po dojna me po vetë me dorë tonë mi prek, nuk dojna dikush me na i shpjegu. Edhe që kjo na shtenë se është natyra e mrenshme jona, që nuk është aty për aty në kodë studime, që këna vendosë na mu marë me psikologi, po është qysh ma heret është brumi i formum, në është ta qysh pe i feminis, që na e shohëm të njerëzit dina me dalu gjonat, dina me vrejt maheret, dina ato paternat, modelet, qysh njerëzit reagojnë, qysh njerëzit jetojnë, qysh njerëzit silen, disa na pengojnë, kena qef mi regullu njerëzit ka njëherë. Ka njëherë na pengojnë aja veç apo bojmë, dojna me regullu vetën. Edhe që kjo na shtenë ma paka shumë si në bohët si imponem, tani si dëshirë, tani dykur kurhim atë, ma nuk dojna më këty mrapa. Eta, shka bojmë me vetën, a dina na me vetën me menaxhu,
është aftësi personale, se cilit psikolog, e se cilit profesionist, e se cilit terapist, e se cilit njëri që miret me fenomene shoqërore. Zakonisht nuk hyn njerëz pa kokë aty, nuk hyn veç hajt. Zakonisht kanë prirje, kanë shkatësi, kanë zotësi të cilat i perfekcionojnë, zotrojnë pak ma shumë, edhe me shkollim mandej, e plotësojnë veten, edhe bohen me dëvërtet profesionista. Unë nuk njo psikolog dopt ose të keq. Unë zakonisht krejt psikolog, krejt terapistat, krejt njerës që miren me fushën e sociale apo me humane, me shkencat humane, i njo si njerës shumë të zotë. Po disa janë ma të zotë se tjerë, se din me shprej, din me punu, din me qitë në praktik punën e vetë. Kështu që unë menoj, a din psikolog të ve, a di unë pianisi pe vetës, me menazhu jetën tem, ose emocionet e mija, ose sjellet e mija, her-her në dalin pe dorës, her-her nuk arrim me vetë vetën me menazhu, kuna hakmirët kjo, mas parit të vetë vetja në hakmirët. Nuk muna na mi bot dikuna dëm, para se mi bo vetës dëm. Nuk muna na me ndimu të tjerve, para se mi ndimu dhe vetës. Do me thonë, dy anë, dy ekstremet i ka kjo. Nëse na dina mi me mësu vetën qysh me reagu, qysh me prit rendin me fol, qysh me prit rendin me kuptu tjetrin, mos me paragjyku, kjo është fitohet zotësi gjatë punës, gjatë përvojës, varet për kujna i marë mësimin, kush na mësan, kush është përbal neve, mësu si jonë, mentori jonë, aj që na udhesh në punën tonë, që na sa herë shkojmë trajnime, begatojmë njërit e tona. Kur nuk është bëllë në shkollu, na do të dejmë fund tjetës me shku të shkollu. A kanë edhe nevojë edhe psikologat për psikolog, se na si popull kështu dinë edhe psikologën për psikolog me bo. Për shambla, ka ndonë i klient mi u bo për psikolog një vetyha. Po, na bojnë, edhe na vetë jemi për psikolog, po arsuja... e pakim që një, ne kemi, e kemi pas një parfurme, na shtatë të imponune po, me për zgjith. Na gjatë shkollimit, bojmë edhe vetë zhvillim edhe për vete, na edhe trajtojmë edhe vetën, gjithë se si dohet, është një prej obligimeve që duhet me hi vetën trajtim. Nuk është psikoanalist, po çdo shkollë psikoterapis e ka një pjesë të vetëzhvillimit, e ka të vetënjohjes, e ka të punën me veten. Mandej, kur punoj me veten, na shohëm defektet tona, i shohëm mangësit tona, i shohëm përparësit tona. Ato që i kemi minus, i fuqizojmë, i bëjmë plusa. Ato që i kemi shumë me tepri, i relacionozojmë. Do mane, bëjmë i farë balancimi, monohëm e bëjmë balancim. Në orë të supervizimit, sidomos kemi mundësin me full për punën me pacienta, do me thonë, të supervizori jonë, aty e shohëm sa kemi hi fel të dikosh, mos dikosh për në ndikon kesh, mos dikon jemi të e marë shumë afer vetës në i ras në i problem të pacientit, edhe aty e shohëm se qysh me stabilizu këta të vetja. Me mos me bonaj transfer, mos me bonaj të emocioneve tona ose të pacienteve. Ajo bëhet, ndodhë, është shumë e natyrshme, na nuk mujna me ndalë, se janë procese, do me thonë, njerëzore, humane, na prekemi, mërzitemi, normal, mërzitemi, na kujtojnë gjona tona personale dhe na ato i monohëm i stabilizu dhe i përpunojmë në punën në supervizin edhe në gjithë do trajnim që bëhet për avancim në karirë. Veç po ndërlidhet që kjo që e pyeti Gonja rreth, dhe më thonë rreth kësaj pjesës, do thotë qysh me punën që tregove ti me veten ose do të thonë qysh psikologu përveç supervizionit me edhe me u vet traj me u traj me trajtu veten normalisht si klientat që vinte na një kosisht edhe na më bëu të njëjtën me veten tash po ndërlidhet do thotë para se me fol për ngjarjet që po ndodhin për shembull na patëm kohëve të fundit të ne vrasje të njerëzve vetvrasje forma do thotë ma shumë të rënda për me u dëgju për ne si njerëz si audiencë qysh na mundemi me menaxhu pa i fol do thot për momentin direkt raste qysh kanë ndodhur, por na si njerëz si qytetar thjesht, Sofie, qysh me menaxhu? Do thot veten që na mos me u ndiku një farë forme prej rasteve se secilin sot kur e takon, nëse e ka dëgju për shembull një X rast, fillon e thot, a e po, a dinë ka një farë shqetësimi vetë që është shumë normale, reagim shumë normal njerëzor. Po qysh na me të i kalu? Do me thonë qëta, që na me u balafaqu so ma letë. A ka diçka teknik specifike apo varet prej individit, prej tipit, prej karakterit? Teknik specifike, me thonë për këto, na ishkon mirë me pas, po s'ka, se nuk jemi kur të përgatit për ngjarje traumatike që kanë me ndodhë, na kur nuk e dinë qëfar rase ka me ndodhë njëtë. A mujna me para përgatit, me parandalu të vetja,
do të me punu me vetin, se cilin njeri. Na kemi një farë, këto edhe në Kosovë, shqiptarët, po në këtë botën është kjo, nuk shkoj njerëz te psikologu, veç me shku me këshyrë që që i kam punë, pa të ndodhë diçka, e masa ne që ato e shohëm që pse kom vepru që shto, e ku mujtë mi abo ndryshe, ku mujtë mi abo ndryshe. Na gjithmonë ju preferojmë edhe ju rekomandojmë njerëzë me shku te psikologu, me shku me hynë terapi, jo veç pse të ka ndodhë diçka, po veç me pas një të vetja, një stabilitet. E tash, kur po ndodhin këto ngjarjet, na se cilin, gjdo njeri ka aftësi dhe koncepte të veta personale, për gjithë shka që ndodhë njëta, dhe për gjonat e bukra dhe për gjonat e gëzushme. Na ka njerë dhe në gjonat gëzushme nuk dina me reagu mirë, reagojmë njërë ekstreme, edhe bojmë para gjukime se lemo për gjonat në gjarjet që janë të ndishme, që janë vrasje, ato që janë ma ekstremet, na dhe për rahje dhe për politikë, dina me reagu e bojna një bujt madhe dhe flasim. Ka njerë që s'reagojnë heq, e mbyllin e marrin edhe e përbinë, dhe e përpunojmë rana vetës edhe masa ne ju kthehen në diçka tjetër. Në basë koncepteve që na i krijojmë gjatë jetës për sinceritetin, për dashurin, për mirësjeljen, për urrejtjen, për drejtësin, kjo është mënyra, do më thonë që e kemi mësu për dikojt, e kemi kriju gjatë jetës prej rrethit ku kemi jetu, kush na ka rrit, me cëllëti njerëz e kemi ndo jetën, na marim edhe japim, kështu do të thotë, prej vetive tona, prej virtyteve tona. Tash, në këto, po dalë të këti, këtë rastet e fundit që ka ndodhë në Kosovë, vrasjet si do mos që kanë qenë shumë trona, se cili person që e ka po lojimin për herë të parë, e ka mendu bota është e pa drejtë, mas pari. Jeta është e vështirë, është e kërsnushme bota, do me thonë rejthi, si të dalë prej derës shpis, ose edhe njerës të familjes tem, edhe njerës të familjes tem mundën me qenë njerës që të kërsnojnë jetën, ta kërsnojnë mbjetesën, ose që mund me qenë vrasës potencial, mund me qenë dhunus potencial, mund me qenë agresor, edhe na nuk e njohëm, na nuk e dim. Sa herë ka ndodhë që na nuk e kemi marë vesh që vrasës i ka marë pjesë në varime të viktimave të veta dhe kur nuk u zbulu. Ka njerës që e vujnë dënimin e gabimisht, edhe të tërkosh e ka kry vrasjen, ose të tërkosh e ka bo përgaditjen apo planin. Këto të gjëra ndodhin gjithë konë botë. Mirë po tash që marim na, një ngjarje të tillë, që shë akseptojmë, është sa i me të përgaditur na vetë me u bëvallë këtyne ngjarjeve. Sa eksperienca jonë na ka begatu, na ka mësu, sa përvoja jonë jetësore. Nëse na kur në jetën tonë s'kemi pas përvoja të tilla, normal që e përjetoj maran. Nëse na kemi pas përjetime pak a shumë të ngjashme ose njohim njerëz, na jemi pak më të përgatitur. Si do të qofë, në dy antë, ndosh patëm, ndosh s'patëm, reagimet tona më të parat janë që nuk është dashme ndodhë, mas pare s'do na me pranu, e mohojmë, pse ndodhë vrasja, nuk dojmë e na ndodhë vrasjet, nuk do na me pranu që kemi njerëz këshirë dhe vetit, nuk do na me pranu që kemi agresorë dhe vetës, edhe i shikojmë çdo njeri me dyshim. Masa ne shikojmë të vetja, a muj me pas unë aftësi potenciale për me bo keq, për me bo dam, për me shkaktu vdekje, për me shkaktu njerëzve mërzi ose me i dëmtu të tjerë. Masa ne fillojmë me u frigu prej vetës, prej të tjerëve, prej gjithkujna, të gjithkush e shohëm një person të dyshem. Edhe kjo fillon me kriju, me të i gju fjallë një tjetërit. A vrasës e ne kemi në shpe, a burat janë vrasës, jo edhe gratës janë matë mira, jo anë i kënej, do me thonë këshyru me që gishtin të gjithë kosh, edhe të mos ditë as vetë kujna pja drejtojmë gishtin. Na nuk dina mi analizu këto sene, një njerëzit kompetent, në gjykata ka eksperta gjysësor, ka mande edhe eksperta të psikologjisë, që miren me profilin e vrasësve, dhe nuk ishte qenë mirë gjithë kosh me umor me analizë të njerëzve, a ka mujtë me qenë vrasës, apo s'ka mujtë me qenë vrasës, apo e ka lyp viktima, se ka lyp viktima, na nuk i njohëm. Pra atë arsye punësohen njerëz kompetent, e vlerësojnë rastin, profilin e dy anëve, e dy parëve, marrin informata dhe dalin me një konkludim. Dhe mandej miret edhe gjyqësia, miren edhe forenzika. E na, dhe më thonë, qajmë drasa, kështu shprehna, që për gjonat e cilat s'mujna kod mi u dalë në fund. Fatkeqësisht media, do më thonë, e japin qatë lojtë komoditetit, që çdo kush me nda opinionin e vetë me tjertë. Edhe kjo puna kushton gjithëve si shoqëri. Si cilin njëri e ka mundësin me realizu një video, si cilin njëri e ka mundësin me e shkru një
një artikull, s'po thëm artikull, po mi shkru 5-6 fjalë me dhoni me ndim, edhe nonën tjetër më të kriju ty konfuzion, ka mujt për këto, ka mujt për këto. Ose për shembull e shet, dalin gazetart, analistat, vrasja e grave në Kosovë është një fenomen, është bën dukuri, e shpesh tash, jo bre nuk është bën tash dukuri e shpesh, vrasja e grave. Edhe për para e në vrau gratë. Një studim që jam të e ba, me një fshat në Kosovë, pa përmend me emra, më brenda 4 viteve, me një periur për 4 vjetë, njëtin fshat disa vrasje të grave ka ndodhë. Sa gjatë intervistës me një plak afer 90 vjetë, tha me një kod gjatë nuk në kanë dhonë vajza në fshat tonin. Nuk ka pranu kërkush me dhonë vajzën e vetë, jo se ata i vrasin gratë. Edhe i kena pagu me pare për me i ble nusë. Dhe më thonë kanë pas mundësi me marë gra, me marë vajza, me martu veç prej njerëzve të varfër që i kanë pas si zgjedhje e pagu me pare dhe e merë. 3 vjetë të regoj për dikon që e ka rujt gruën, pse ju ka nda, ja ka nalë familja, 3 vjetë e ka rujt për me vra. Edhe në fund është më shef në grur, edhe ka vra gru në shtatë zanë. Ka nejtë 15 vjetë në burgë, mas 15 vjetë e ka dalë, u martu dhe ta është ta ka fëmija, ka një familje të krijume, ta është imaginaje. Dhe më thonë, disa vrasje veç me një fshatë të grave. Shka ka ndodhë për para, i ka në mshef, nuk e ka ditë kërkosh që është mytë, nuk ka pas, ndoshta mundësi, jo ndoshta, po nuk ka pas mundësi si kur sëtë për shumë më bo mediatike, mu informu, me u hullumtu, është në bilë vrasja që aty edhe kur gjë kërkujna. Nështë ajo për të njëtat motive, si kur sëtë për shumë, që po ka mendime që mundet me uvra për pare, edhe në gjaftëtësi, po saj përketi natit, gjelozis, ndarjes, mëzbindjes, shqiptart, fatkecisht, se mund të dikush me thonë që që shpëthot sociologi, ja, unë që më të folë sociologe, në këtë rast jam të folë, në fakt si individ, edhe pse studimet janë sociologike, mund të me thonë që e në shqiptart, letë është për 28 nëntorë, mu që me thonë a i në atë mirë, me umbur, me prejardhjen, me traditën, me gjithë shka. Po qka është realiteti është që kë, edhe për para gratë në shoqërinë kosovare janë vra. Do shta motivet ka ndryshu, mungesa informacionit ka bo që na mos me ditë, po, më vrajën vra. Fatkeqësisht. Po, aja vlen tashmë, për shambull, përdu me ditë prej Sofijës, aja vlen mediat, që shta dhe gonja, do të thot se cili ka mundësi me vodi qka. E kryo një profil vetin edhe ndonë me ndësin e vetë, qëfar do lojit. Ti e ndjek, nuk e ndjek. Disë për shambull sëtë rritë, kanë te për ndikim për rjetëve sociale. Për shambull, TikTok-u është në trend për rinin. Edhe tash ata aty, marrin qka do që ju del. E thithin, dashtën ose s'dashtën a indikon jetën e tëne. Po mediat, do të thotë që janë mediat aman, kështu që funksionojnë qoftë televizion, qoftë portale. Aja vlen më marë shumë me rastet e tila, do më thonë me i trajtu si tema, si qështje, si dukuri, cila, po mendoj, se tash i kemi dy kënd vështrime, na e diskutum pak edhe gjatë kohës kafes, për shambull. Nëse ti e bënd të madhe një farforme që tim, ajo ka më ngrit vedia që tjertë, ndoshta me ndiku që mos me ndodhë. Po nëse na nuk e shfaqim, për shkak se me i rujtë hënën emocionalet të popullatës një farë forme, po i bjen që dhe më thonë, po heshten, qysh kanë heshtë, po ato po vazhdojnë. E qysh kishim mujtë, dhe më thonë, qysh ti e mendon aspektin e një profesionistë, dhe të këtë pjesë. Qysh media kishë qenë ma e mira, me ju qasë rosteve tila. Se për shambull në a diskutume dhe ndikimin e familjarve, për shambull prej, që tashtu kemi shumë faktor, familja është e tjerë. Êshtë pak shumë si teme gjonë? Po, teme gjonë është tash rasit për ndryshan, edhe nas muna me full për rasit me qantina, muna me full vështë si fenomen shoshror, që pëndodhin viteve të fundit, është shumë e vërtet që pëndodhin shumë vrasje, kanë ndodhe dhe për para, po kështu me bashkë kështu në mënyrë ekstreme, janë ka ndodhin vitet e fundit. Mirë është me bo, jo buj mediatiki, mirë është me bo vedisim, me bo edukim, me bo psikoedukim, të rinjë vetash. Se kur bëhet psikoedukim dhe kur bëhen vedisime në mënyrë të gjerë, do të thotë në grupe, shoqnish,
ose në për shkolla, ose të studentat, ose në për familje me mbledhë gra që janë edhe anëvise dhe ato të shkollume, me bo një homogenizim të grupeve dhe mi u fol njerëzit kompetent, eksperta, jo me dalë me fol gazetari ose dikush para tyne, edhe nëveç me dhonë informata dhe me shkëmby informata, se s'ka nevoj për informata, tash informatat janë të qashme, qash shumë, sa që ka njëherë, s'ka nevoj asë mlojme me qitë, na vetë në për TikTok, a marim mlojme ma shumë se sa në lajmet qëndrore. Mirë po do të kishtë të qenë mirë një psikoedukim prej njerëzve që të fushës. Edhe të anës të drejtësisë, juristave, për medik, për pasoja, të cilat i presin njerëzit, të cilat kryen vepra penale, të cilat kryen shkelje të ligjit, për medik paka shumë se çka i pret. Të të miturit, për shembull, në qendrat korrektuese, para se me mrinë qendrë korrektuese të rritë, ishtë qenë mirë me shku personat të cilat punojnë në për qendra korrektuese dhe me bon një vedisim në për shkolla fillore, në për shkolla të mesme, me mbledh të rritë dhe vend që me shku ata në për diskoteka apo në vende ku bëhet veç argëtimi, me shku ka njerë dhe aty ku bëhet vedisimi. Mi u të regu ana ligjore kur i prek, çfar pasoja kanë me pas njëtë, çfar që shko me ndiku që kjo në vitet në vijim, në këtë jetën e tyre, në planin e tyre jetësor, familjen e tyre, në vetë vetën si person. Mandej, psikologët, psikiatrit besa, mujnë me shku dhe ata me bo fushata vedisimi me të rritë maspari, me familjart, me njerëz, me çdo moshe. Unë e di që dalin, janë të ftuar për emisione, po folin shumë rrëshqitazi dhe si përfaqësisht i prekin disa tema, por me bo një emision të aman kështu me gjithë përfshirje, me mënyrë të gjerë, me folë për temat të ndryshme, kështin shumë mirë profesionistat me folë për këta. Edhe jo, do me thonë, me dhonë mendime personale, po me dhonë mendime të bazuar në shkencë, dhe në statistika, në hulumtime, dhe me ditë që kanë pe informojnë me këto, dhe me ditë kujna për drejtohen. Për atë arsye dhe, unë mendoj se mediat ma shumë bojnë lajme bombastike se tash dihet klikimet e mojnë çdo medje, edhe viewsat ato, shikimet, shikueshmëria, mirë po, me këto pe dëmtojmë edhe medjen, edhe popullin. Kjo pjesë është penalizu shumë, po, so, unë e mendoj pjesën ma shumë pa bëhet dëm se sa do bi, kështu që vedisimi duhet bëhet në mënyrë të organizume, ka njerë dhe shteti është mirë, jo vesh këto organizata dhe shoqëri civile, po do të me bëhet dhe shteti vetë me I kanë aktert, i kanë dikasterat e vetë me cilët duhet me vepru, të cilët nuk di pse shkojnë punë shumë isa për tyne, shkojnë veshë e mojnë orare, por nuk e bojnë punën për shka janë të ngarkum, nuk për thëmë tashone me gjyku dykon ose me kritiku, mirë po, shteti nuk e bojnë punën e vetë. Tek ishë bërë shteti punën e vetë, shumë vrasje do të ishën zbulu, që shumë zbulu, rasti fundit shumë shpejt. Rasti fundit ke letë mu zbulu, më i me thonë tash, asnjë nuk është i rënë mirë, nuk është i lehtë mirë, po kjo ke më lehtë për arsye se nuk kanë ditë me imbulu gjonat shumë mirë, ose s'u kanë planifikuar më mirë, ose ndoshta u kanë ças mirë planifikuar, hala kanë me dal, ku më ditë sa. Un kam shumë pikpyetje personalisht te kjo. Jo gjonat shumë të mjegullafta, po edhe pse duken shikim parë se është shumë e qartë, këtu më kanë diçka krejt tjetër mbrapa, mos të flasim për atë pjesë se nuk na takon mirë, po shteti ka shumë punë në këtë vend. Na e dim se kemi dalë për një luftës shumë frek, do me thonë 20 vjetë, 23 vjetë i kena bo që kena dalë për luftës fundit, na gjithmonë lufta kena pasë në popullin tonë, gjithmonë jena kanë që në mbrojtje, në rolin e mbrojt, të mbrojt për të tjerve, mas pari për armizve, okupuzve. Ta një kena njësë më mbrojt për njëni tjetërit, sa ta armizt kanë ditë me lanë, qa që shumë zvrastira e armishësime së neve si popull, sa që na kanë shtirë dhe kundërshtime së feve, ta një kundërshtime së klasave shoshërore, edhe gjithmonë na kanë lanë një farë armishësie, na kanë lanë pasojat këshia dhe na kena me të luftu dhe me zveti. E tash po i bjen që kjo që po e thuti, do më thunë, po i bjen që këtu ka nevojë fillimisht për vetëdijsim komplet, të komplet gjeneratave. Edhe më ndej kur bim një farforme në vi, i bjen që kjo merë normalisht që merë kohë, merë gjenerata. Më ndej ti e përmende pjesën e rinis të fëmive, që ngritja vetëdijes në qatë mosh është shumë ma e nevojshme, për shkak se qaj kom u rritë, kom është po me psikoedukim që shta dhe ti, po përgatitet me qimë pjesë e dobishme dhe shëndetshme e shoshnis. Edhe mandej ai kur bëhet babë ose nën, varësisht gjinis, ai po përgatitet me qenë pjesë e një vendit punës e tjerë. Edhe kështu që nuk kemi nevojë mandej me shteti në këtë rast, nuk ka nevojë me
me vetëdisu komplet popullatën se veç po kalohet në një stat tjetër. Te baza, rënjët, po. Po, po është intervenu të rënjët. Është intervenu. Po, përsa ta duhet me intervenu të në fëmirin e hershme, shumë, shumë herët. Do me thonë qysh, bebë, kur është të se. Andikojnë, Sofie, po, po mëndoj, do thot, a kishe mujtë pak me folë të pjesë andikimit të edukimit hershëm, soj përket qëtë në rasteve, për shambull, qofshin të vetvrasjeve, qofshin të vrasjeve, do thot që ndodhin në përmëndoj fëmiria hershme ose pa dasht me gjyku ose do të kërkush mos me e kesh kuptu, nuk isha dasht për njerëzve me u kesh kuptu, do të kjo pytje për shkak se nuk kemi nevoj të ashtina me fillu dhe mu vetë gjyku si prend ose qëfar do roli që e shojmë veten që unë pas nga gabuje, okej, okay, gjithë qka ka mundësi për me u përmirësu edhe me, do të thot me kalun pjesë që shduhet. Po pavarësisht, pjesa fëmiris hershme, andikon, do më thonë që në që to arsua, pse do të me shku me intervenu të në fëmirit hershme, është se na kemi trauma që përcillet në gjenerata. Do më thonë, pe gjeneratës në gjenerat. Ajo halo pa linë fëmija. Do më thonë, prend të fëmit e vetë halo të palindun përcillin traumat e veta. Edhe mirë kështen që ta prend mu eduku, mu psikoeduku, tani mu bo prend. Hajta jo su bo, atërë nga duhet, me nëherë me ndiku të fëmit posalindur, të fëmit e vegjel. Kushe bëna mas pare intervenime, ne bojmë prind të vetë. Intervenim do beshëm pozitiv. Në më thënë, duhet më punu me prind, prind të ri. Masa e duhet më punu me nëherë me fëmit e tyne, që me dit ata me shiku botën në atë formë, që mos me pa botën mas pare si të rrezikshme, si të kërcënume, me pranu botën si me dashuri, me dasht botën, me i dasht njerëzit rreth vetit, që me mujt me u dhonë edhe vetë dashuri, edhe me mujt me pozitivitet me jetu jetën. Do thotë, mos me marë koncepte pejtë kalumës dhe me i trashëgu të fëmijët e tonë, se na qëto konceptet na kanë lonë Kosovarëve bajagi me probleme. Cëllat koncepte? Nderi, burëria, besa, janë shumë konceptet mira, janë shumë pozitive, mirë është me i pasë të cilë njëri, po me i pasë dherë në ekstremin ku, jo dherë në ekstrem, po natë mesatarën që na dhonë dobi. Na jo ku mund është me prek ndere në tjetër. Jo po në shkurë të shqip. Nderi, kur do nëna me konceptin e nderit, me folë si normë, shoshërore, edhe me thonë nderi do të me konë gjithë qysh, edhe zguzon njëri pandershëm me konë a fërmeje. Nuk e pranoj njërin e pandershëm. Nuk e pranoj grun e pandershme, pa moralshme. Po ku me meta e gru? Ku shko me pranu? Ti s'pëdon si bur, baba vetë s'pëdon si qik, vloj vetë s'pëdon si motër, gjali vetë s'pëdon si nonë, se është e pa moralshme, se është e pandershme. Dikun aja du të me metë. Na du të me pranu personat që janë pandershme, se janë njerës, mas pari. Se du të me këthy vetën me po, a jam njeri i ndershme, mjaftushme vetë. Ose koncepti nderi që shqipë. Qka do të thot nderë? Qka nëse unë më vjen puna, situata, si e personit që e ka prish në derin e vetë, më vjen puna në qasit situatet, që është vepraj? Njëjtë nështë a kësha vepru, mos të më këshpoa kërkush. Nëjna. Ajo është integriteti jonë personal. Sa dim na me mbojt dignitetin tonë, sa dina na me qenë person me integritet të plot. Se të na thyët integritetin, na menojna që kërkush s'ka integritet. S'ka mujtën e me mbrojnë derin, po du mja mbroj tjetërit, po du njërës rrëthmeje me pasë ndërë, se po ma marim ftyren, ose po du me tregu burni, me mbrojt ndërën e femnës, ose po du me kajt me majt besën, ose po du me shku me nëzirë gjakon tem, po du mja nëzirë hakon, do me hangë motive të ndryshme. E që to koncepte, kur po bartën të fmit në vegjli, sa ta shohen pas qyre është prindi, se të shohen qësh po vepran prindi vetë, që ashtu vazhdojnë fmija e man men, nështa me herës vepran, po të rrit, i bohen që to pjesë të individit, të personalitetit të ti, të karakterit të ti, edhe vazhdon me i forcu. Dhe kur bëhet qift, kur bëhet me dikën tjetër, fillon me kërku për të tjerëve njëjtin sen, që që ka kërku prindi ti, edhe thotër një rreth me do të me konë të drejt, do të me konë të ndershëm, do të me konë besnik, edhe i kërkon qëto gjona. Atë moment që personat rreth ti nuk i kanë, kë fillon me i dëmtu dhe fillon me gjyku dhe fillon me i revanshu nështa. Bohen agresor, se s'pranojnë diqka ndryshë. Se s'pranojnë realitetin. E që kjo realiteti ndryshushëm, realiteti do me thonë me pas diversitet, jo vëshë me thonë, unë që shpo mendoj, me pranu dhe që shpo mendoj tjetëri. Me lonë, po do ndryshë e leje. Ti ve pra ndryshë, dojo bre, pëse me vra. Fatë këtësisht si shqiptarë,
jena të prirur për mës me dit me respektu mendimin mm-hmm. ndryshe. Mm-hmm. Më të nuk, sidomos kur është qështja e grave. Se kove të fundit kun po qashtë shumë statusa prej burave, dhe më thonë të e gjukun formën mat egrë të mundshme, që është mundet dikush me vra grun, a më harrojnë që grun nuk e vranë veç plumi. Po. Indirekt vrasje logaritet edhe mja prish mbrendësin, shpirtrorën, edhe ndjenja të vrahen. Nuk vrahen me plom, po vrahen me fjal. Po. Ose është shpesher më dodhë me ndëgju atë ne më ndëburnis, mu gruja më tutët. Ose mu bile një hoqë, një hoqë e ka pas shumë Fadil Musliu nëse nuk ka bëj, tha krenuhet me ata që më tutët mu gruja si të shkën shpim dridhe, tha po mirë, betja je bisha, që ka je? Gruja duhet me u gëzu kur të hinde shpia. Dhe më thonë, të njëjtit ndoshta që e kanë pikrisht që të mbështetjen ato që gruja mum tutët e ngritin zonin e gjykojnë gru në format ndryshme, qesin status e gjykojnë vrasin dhe në pikën e fundit. Dhe më thonë, nuk do të me haru që ka format ndryshme të mbytjes e dikujt. E fatkitsisht të na, më përveç që nuk i respektohet mendimin ndryshme, shpesh herë dalë edhe me një element tjetër, dhe më thonë, gjithmonë, si shoqni, tash, që të kush mundet me thonë jo, na funksionoj në njërë të barabartë, të janë teori, hipoteza, në via trasha, në aspektin e përgjithshëm, dy prind, kure kanë rrit një fëmi, kure ka pyt fëmi a nanën, dhe që ka i ka thënë që pëtë e babin, e ka largu përgjithsim prej vetës. Edhe sot e kësaj ditë ndodhë prapë, ndoshta për një kurs me që konsultohet ose e pyt bashkëshorten. Momentin kur aja miraton një në regull, momentin kur aja thot një jo të madhe, fëmija nuk e vazhdo në gjatë kurs të caktum. Edhe krejt në fund kur të rritë taj, kur, pam, edhe pse nështë gruja mundohet me e bindë që për shambë një kurs i sportit është i dëbishëm për fëmin, kur ta qëta jo në madhe, aja e mbetit jo. Edhe kur të rritët fëmija, kur të shkakton probleme, prap faji për mos edukimin e duhur të fëmive i hedhët grosë. Gjithë shka shkon në kornizat të përcaktimit të burit edhe në fund prap fajsohet gruja. Si shoqni, dhe më thonë, e kemi këta. Dashtëm ose nuk dashtëm. Me gjithë se të qështja e vrasjeve, më ka bo shumë për shtypje statistikat e organizatës botërore, dhe më thonë, to këbës ku me në veç në vitin 2022, 89.000 gra në botë janë vra prej partnerve ose prej bashkëshortëve. Prej familjarëve. Dhe më thonë, është një shqetësim... Po, që kanë pasi zgjidhje vrasje, global. Nuk e kanë pasi zgjidhje tjetër. Nuk kanë dosh në pasi zgjidhje tjera. Si shqiptar që jena tu bëllafaqume. Ata e kanë marë se unë e posedoj edhe është gruja jem, edhe ja ka më bo gruja që është duon, ja s'ka me kanë hisë gjon. E kjo është, dhe më thonë, e maskulinizmi i tyne, nuk është që kejtë tashë mos të mirë, me që femrat jenë shumë të mira, gjithmonë moshpet jenë fajtur, ka fajtur edhe të femrat, ka femra që janë abuzuese, ka femra që janë edhe vrasëse shumë rrallë, do me thonë se femrat vetë si natyrë janë të buta, japin jetë, nuk marrin jetë, mas pari, lindin, do me thonë, e kryjnë lindjen femrat, edhe nuk mujnë me bo vrasje, do të thotë, se cila gru që e paramendon në shtani vrasje, e paramendon që shkish mujtë fëmine vetë dhe e lenë, hekdorë. Mashkujt janë pak më ndryshe, do me thonë, e marrin si durat të lindur fëmijët të tyne për një gruz, nuk e kanë lindë vetë, edhe pse është i tyne, edhe e kanë, s'po thome, kanë ma letë, po vindet e plani, dhe së akti vindë pak më shpejt, plus që posedimi armëve, ma shumë është pej mashkujve, rrallë femër që posedon armë, një armë nëse është në familje, të është e burrit, është e djalit, është e vllait, është e babës, por nuk është e nanës, asnjëherë. Unë rallë femër që shkanë e regjistranë armën, po në emër dvejtën, shumë rallë, si do mos të në kulturën tonë, shumë pak femëra kanë armë, e mashkujt kanë armë, ose posedojnë, dhe me thonë, gjonat me cilat mund me kry vrasje. Ama realiteti i para luftës, dhe me thonë, kur jëmë të e bërë qatë studimin që për thonë me pleqë, dhe me thonë, kur i kom intervistu plakat, të regojnë që burat kanë qenë të punu jashtë, kanë shku në Banatë, për misër, për punu tokën, nëse në Gjermonisë, në Zvicër, ato nuk ka nejtë shpe pa armë. Se mos po më troket dikush nderu, ne kom altije nërë jastek, se i kom qikat edhe mundet më mdojtë gjithë shka. Po, gane për shka? Për vetë mbrojtje?
Po. Jo për të sulmu. Po. Kurse mashkujt, përveç për vendmbrojtje, e kanë ato si pjesë e trupit tyne që sulman, vendorës. Dora s'ka plum, arma e ka plumin, edhe ti pe distancës më nëshme asgjësu me eliminu armikun ose personin të cilin e kitë pa dëshirun. Kurse femrat, nuk e mojnë brez, Sofia, mirë që nuk e kemi armë në gratë, që është dina shpejt në herë më frustru dhe më dojnë për vejtë, dhe që me ka lashki shumë. Po, e kena ma temperamentin. Unë e deshta me lidhë, do më thunë, bas e falem punën e qëtëne, do më thunë, informatave që imi të i marë, qoftë prej medjave, unë i kosishtë edhe prej njerëzve shumë influencira që ufshin ata. Apo i bjenë Sofie që dhe më thonë nasi njerës tjeshtë, kërë shikojmë dhe më thonë qëf një video, qëf një artikull, një postim, një lajmë, qka do. A me, me vazhdu me shiku, apo me u tërhek? Dhe më thonë, se shumë shpesh, për shambull, gjatë jetës për ditë shme në ashojmë që ka njerës që jënë te për të fokusun për ngjarjet. Për shambull, po e marrë të pjesa e edhe ngjarjes për shembull në Palestinë që është sot shumë aktualitet. Pa. Edhe që folet, aty ka ske, ka pamje shumë të mërshme. Edhe ka njerëz domethënë që e kanë fokusin edhe i shikojnë vazhdimisht. Tash i kemi edhe lojmet brenda vendit tonë, domethënë që janë normalisht që përjetohen kur e din që është më afër përjetimi është edhe më i fuqishëm. A me i shiku, me tentu domethënë me i marr vetëm si informat apo se ka njerëz që vetë përfshihen. Që është tha dhe të pjesa femrore, do thotë si kur tishte kë, fëmija jam, si kur unë tisha, si kur, dhe më thonë, ka shumë pikpytje që ngriten, deri sa vjen, dhe më thonë, të, që në fakt aty përfundim nuk ka. Së po di, tash, kjo është individuale, dëshira dhe vendimi i përket se cilit person, a dan me u traumatizu, a dan me u emocionu, a dan me nejtë mi neglizhu, apo me ignoru këto gjona. Mm-hmm. Personat të cilat janë ma emocional, e të cilat nuk din me mbrojt veten, është mirë mos më ekspozun dhe i ty në lojmeve, është mirë me mbrojt veten. Ata personat që din me mbrojt veten, edhe që din veprimet e veta me i kontrolu, pse jo, pse mos më informu. Ka njëherë, po shprejna kështu, është mirë me marë nasihat. Me i ditë gjonat që ka pëndodhin bote, jo të me qenë, si me thonë, o, zdi që ka pëndohë në botë, vështë gjona të kësia, zdu me ditë, vështë mirat, po të troket një ditë të keqja ndërë, troket tragedia, troket sulme, se ajo, për shamull, kjo zoja e fundit të cilin, e cilin avra, ajo nështë ta kur s'ka po vrasje një dë vetë, ose kur si ka shku menja që dikush më në mi sulmu një hajnë, nështë ta dhe s'ka ditë me vepru në atë moment, në ta shpo menojna që gjithë shka, mirë, po nështë ajo ka vepru diçka gabim, ku dim na çka ka ndodhur në atë moment. Kanëherë do të më këshyrë edhe filma. Horror, për me ditë dhe Kurt Sulman dhe thrillera dhe me po filma me vrasje, do të thotë me psikopata, qa bojnë në mendin e psikopatit që ka ka, se na kur nuk e dim që ka e ka shty personin. Tullifar mendimesh kanë qenë kokën e tina që ka me arritaj, që ka ka dosh me përmbush, kur e vroni person i lirohën rrugt me bodi qka, me fitu pare, e bëni hakmarje, e gjelozin që e ka mrena vetës, që mos pja merë dikush e shumë në atë moment personis është mos ka kush ma merë, ose njëra ndryshme ekonomikisht i eliminon kundërshtarët e vetë bizneset, për shambull njerës të furt në pare, dojnë halama shumë pare, si në ngi, i kanë 1 milion, 2 milion, po i dojnë 5 milion, e po tash kur po dojnë mi fitu që atë 5 milion që i ka dojnë një kundërshtarë i furt në biznes, që po dojnë mi fitu aj që ato milionat që ka pas kë, edhe eliminon njërë qash perfide, qash sofistikume, kërkush se mervesh. Edhe thot, ka vdek në gjumë, u kanë të vozit shpejt, të li farë mënyra ka tash me mëri dhe të vrasja, eliminimi i njerëzve. Edhe, na nuk e dim shka, për ta do të me kanë personat të informu, edhe me dit, ku po hynë, qka po bojnë, jo me se bota e pareve, bota e milionave, pasuris, është bot e rezekshme, nuk është bot e ledhë, ata njerëz që i dojnë paret, ata është mirë me pa dhe pasojat e pareve. Ata njerës që dashurojnë, duhet me ditë që thehet zemra. Para se më dashuru. Apo danë më dashuru, shumë kam qefë më dashuru dhe më mdash dikosh. Po vesh përgadit të që dush me pas njerës, zemra në copa, ani me përjetu që atë dashni. E jo la po du vesh me përjetu dashni, po ju më më thuj zemra, po mjën, kësë se existan. Ose po du me dalë shi, po së po du më mblau këshi, o vesh kam qefë me pas shi. Jo, unë edhe po du më dalë edhe po du më mblau, të që përse du shi unë shumë. Krejt podcast të shkoj vlerat të bë pyetje, kështu që kësa hira, unë po du me pyetje, Sofien, kështu i thonë zoj për pak.
Ja, ja, mos më thuj ma, sa do si më bozuj. Po këto frustrimet e grave në përjetët sociale, zakonisht ndodhë, kur ka dhunime, kur ka vrasjet grave, dina mu bo qaqë të mira, qaqë të qiltra, i gjykojmë burat, djemët, në ekstremin më të më të mundshëm, për shkak të kujtohet një artikull që pat në shkru, tani merrni tuponat dhe shkoni te spitali se ka lindur djalë. Gjithmonë kam i marr tuponat, nëse Zoti ma fal një, që tash me tuponat kam i shku me marr, se është begati, edhe djali, edhe vajza. Që këtë gjykim i madh i grave në përjetet sociale. Po kam qef me e një prej juve me pa, a jëmë vequne që jëmë kamenoj që ashtu. Realisht që ta djem, që po na i vrasin gratë, që po na i dhunojnë vajzat, indirekt jënë djem tonë. Ata nuk kanë pik prej qelit, ata nuk i kanë bo burat vet, ti shkon burat mi bo djemt vet, pa prezencën e gruz, kishë mi mujt mi fajsu. Por realisht ata jenë produkti joni, dashtëm ose nuk dashtëm, indirekt gratë jenë fajtor, nështë apse a i po bat vras. Apo dina mi eduku që shdohet, a dohet mi ofru ma shumë dashuri. One personalisht prej që se në gjarjes fundit, nështë e kom dhe të fishu për qafimin ndaj djemve. Se veç e imaginesha një herë me mujtë me ndodhë diçka atyne, si rezultati qka hit mundet me ukon. Qka është që kjo qush mja qitë pikën? Shumë interesante theja se vajzat nuk janë nonave dhe djemët babave, po janë dy prindve, mas pari. Femrat, feministe të cilat i mshojnë tuponit mas shumë të kundodhin të gjana, nuk e di kujna ja drejtojnë, drejtë me thonë, nuk e di kujna ja drejtojnë tonë ato kritika, ato shamje, e kanë një pak nësim rana vetës, feministe e me dhonë, se jom femën, e dhonë e kom qefë për femën, në gjithë shka me bo, mas pare, të tani për moshkuj. Po kur menoj për djallin tem, kom qefë djallin tem i ndodhë gjonat ma të bukra njët. Edhe nuk e menoj djallin tem si dhunus, e menoj si qenje njërzore, humane, ma i mirin bot, pozitiv. Qysh më bo djali janë pozitiv? Normal që, unë do një me ja ushqy pozitivitetin. Edhe vlau tem, nona jam, ja ka ushqy. Edhe burit tem, familje e vetë, do më thonë. Unë menoj që na mas pari do të më këtuj të ranjët tona. Që aty me ushqy pozitivitetin, që aty me nalë qenjen vrastare, se se cili njëri ka dy onë, e ona erë të ona e ndryshme, të se cili person ekzistan, dy ujë që janë. Unë edhe me klienta, kur punoj, ju them, ka njëherë kur shok klienta që janë persona të butë shumë, tepër të butë. Nuk kanë aftësi as reagu se as më mbrojtë, se le më me sulmu di kanë. Unë ju thëmë, po shqe e ka pakat ujkon që e ki mrena, se i ki dy ujkon, shqe e ke lonë me dek uni atë ujkon e shtirë, bë nuk ka pak e shtirë në do raste, shfrytëzohet pak atë pjesën që dush me konë, jo dinake, po dinakrin me kuptu kur dikush ta bënë, ose sulmin kur ta bënë dikush me ditë më mbrojtë, ose me ditë edhe mu përlabre ka njëherë, po jo ti mu përlo e mu sho, po me ditë mu shty, me ditë për të mirën tonë e diçka me bo, një debat fort me bo, edhe me fitu debatin, po jo të e sho dikën, jo të e nga smu dikën, jo të sho burat, na kena me mujtë me bo burat mirë, ose ma shkujt mirë shëshni, jo të i sho, të i dosht, të i pranu ashtu që shë janë, të mënu me ndimu, të i mënu me i përmirësu. Qysh mënet, një ma shkullë me dollë vrasës, as nëna vetë se ka ditë. Hishtë se ka ditë nëna vetë që është të rritë vrasës. Kë e ka ditë? Pa asaj vetë se ka ditë. Dhe në atë moment kërë ka kry vrasën, asaj s'ka thonë jam vrasës. A i halon nuk thot jam vrasës. Para mëna e marim para gjyqët e dhe i thonë, atë deklaro është fajtor, thot jo. A në fakt nuk është fajtor. është ke di kusht jetër fajtor. Që se ka dasht, se ka përqafu, se ka pranu ashtë të qysh është, me të mirat e me të këshijat e ti. Shëshnia jonë vetë kryon njerës agresiv, kryon njerës dhënshëm. Na vet i kryojm dhënshmet, vet me durët e tona. Ta një këshyrum, me gjuhë të në fund të pusit. Ajnjeri ka nevoj për rehabilitim, mas pari, ka nevoj personi, vrasës i ka nevoj për rehabilitim. Nuk po thëm që ka të drejt, nuk po thëm me i dhënë drejtësi, unë po thëm me i dhënë rehabilitim, njerëzit kanë mundësi mu përmirësu të njëtën. Jeta, vetë Zoti bërë na falë, vetë Zoti na falë, kush jemi na me vranjë një tjetërin. Për që ata edhe dënimet me vdekje, një njëk shumisën e shteteve të përparume, pse se edhe vrasës i njëhet
keq, pendohet. Mi-a dhënë shansën me jetu, nashta jo me jetu, mjasht me qitë se i vjen puna e përsërit, mirë po me u vedisu, me u pendu, me u kthy, me mendu, me reflektu me vetë vetën. Zotin e pat mundësi, kush jemi na njerëzit më janë dalu, tjetrit me reflektu me vetën ose me përmirësu. E na kur i shojmë, edhe si lejojmë u përmirësu, edhe vetë gjujmë gurmi ta, ata normal kanë muni keq, kanë thonë dhunu si dhunan. I dhunuarit dhunan. I rahurit rej. E tash na nëse qohë me mashkujt me i gju, me gurë dhe me i shohë dhe me thonë, ju mashkujt, ju mashkujt, ju mashkujt, unë zdi po këna me në rej. Kush jemi na? Do të thotë çysh po trajtohem na një farë forme që e kemi gjithë çat urrëtie ndaj gjinisë maskullore. Tu e di që jemi në fund, nuk diçka po kam shumë qejf me e përmbledh që më na ndal një shkëputje e mirë edhe me shkum mesazh dhe të tjera. Një thirrje tjetër që e kam bëu jo pak nëpër Facebook. Gratë të bë thirrje njëna tjetrës. Mos i duro fjalët e rënda. Mos i duro ofendimin. Dhe më thonë, indirekt janë, ja hedhin fajin tash, grave që ke duru shumë edhe për pasoj edhe fëmit i rrit me trauma dhe që ke gjenerat janë si rezultat i qati durimi te për që e ka pos nana dhe nuk o dasht me duru babën e fëmis, o dasht me unda me rrit fëmit vetë. Unë mënoj që është diçka e te për të me u bo kjo thirje. Nashta jam gabim, për mënoj që jena një generat e durimit, që me u bo një transformim pozitiv, me duru pak, tu dhonë në ma shumë prej vetës, se nëse nisemi me unda, me u divorcu, veç për disa ofendime, 90% e shqiptarve din me ofendu, edhe dina me ofendu, edhe na si gra. Kogja eksperte jena edhe na të bullizmit psikologjik. Qka për me ndonë, a ishda është më bëhë këtë thirje që me ndëgju dhe ato grasja, nështë ta dikush të fundi botës, ka më mytë edhe mu, se ka të si dhe të më fëndan? O shumë let, mi thonë grave, më zdura edhe dil, të i shpisë e ndoju, po është, mas pore do të me kryu sistemin e mbrojtjes grave, të cilat nuk mujnë ma me duru, o shkara, nuk mujnë ma me duru, jo zdojnë me duru, se tërsen mas me dash me duru, të tërsen kur s'moj me duru. Edhe tash, është do të mi u kryu mas pore venin, ku me shku, kur dalin pja atu, se nështë ta shkën të një venë halo ma i keq, nështë ta del në rrug, edhe ma keq, ata fëmi dikon të të mu strehu, e kur që to, jën halka këtu, jën halka të drejtsis, jën halka të sistemeve socialit, të mirëqeni socialit, do të të ka qendra, do të thonë qendrat shtetërore, mirëqeni socialit, nuk e di që shquhen departamentet e bashkë, konkretisht, të cilët dhëtë me kry, edhe shtë të shumë pak kohë, shumë pak fonde ka, i majnë 2-3 muaj, masa ne me integru në shoshni, me i punësu, ato do të dhe me i shkollu, se gjysë majnë edhe të pa shkollu, me se ajo baza ekonomike, përsa këta në dhe vedien shoshërore, ajo është fjallë që nuk ka me hu me generata, me shekuj, në atash bazën ekonomike kemi dëpt, sistemi jonë shtetëror është nuk garantan kur gjë. Nuk garanton jetë mas pari, nuk garanton shëndetësi, nuk garanton arsimim të papages. Nuk hanë ketjen me pages, se djenë puna me pages, ne e lojmë. Edhe femrat mesin ma pak të shkollume, ma pak të informume, nuk din ku me kërku drejtësi, nuk din ku me kërku ndim, edhe mesin. Ta që të feministet është mirë mas pari, me shku, mi undimu grave, qush mu bëtë, zojat edhe dvedeshme, po jo mi u thonë dojo me të pare, nëse mos dura. Unë s'po thonë edhe me duru. Kur djenë lakot të fyti normal që zdo të me duru, po ku përshkan? Kalzaj ku me shku pra, mëse s'pëtu mëzdura. Të është regaja një derë ku me trokit. E ato s'pe bojnë, po t'i vishë mëzdura për delë atë, e një femër e vishur bukur e regullune të makijajët matë shtrejta, delë televizor e ju thot aty në femërave që vishë sa urej, me një që në vrejda në fëtyr, mëzdura ma. Paja po thot, s'pëti ku me shku, se më vishë kalzam, që me bo kur zduraj. Se e ha dhe një që si vrejdi. Me bo mësë me duru. Shumë shkrimi mirë që kënë fund, do me thonë, saj përket se me jopë mesaje për mes televizionit, do me thonë është nështë shumë e thjeshtë me thonë si mesaj, po disa gjana me u realizu është shumë a vështirë. Për bez vlera, po më do të me shtu që tu se më rëmenë se unë me dëvërtit, si profesioniste, që ka ko mujtë me kontribun këtë shoshni, kemi bo grupet grave, kemi formu grupe të vetë ndihmës, jo ndimës fizike, fizikisht morej, njëri shko në dhejo, vetë mbrojtje me organizu gratë, bele
kanë herë kanë grosht mi adhon dikujt as po ta dy grushta. Edhe besoj se e japin grat, nuk është se japin, vetëm burrat nuk e bëjnë mediatike si ju vjen natë. Po ju vjen natë me kallzu se i ka rre gruaja. Mirë po, na kemi nasha kemi bë me organizata me OEC të ndryshme dhe na vetë si iniciatore kemi bë me kolegët tona, kemi mbledh gro 10, 20, 30 gro. Edhe ju kemi spjegu gjonat bazike. Çka? Jo bre mes me duru, jo, duje veten. Ai person që arrin me dasht veten, me respektu veten, me unis pe i vetës, momentin e por që personi përbal nuk të dan, neglijan, të disrespektan, të ull, të poshtran, të ediktan. Edhe i thu, po mjen kesh, je të më ull, je të më ofendu, je të më fy. Thot, jo si om të të fy, jo je të më fy. Mos me pranu fyrin, mos me pranu pa dashni. Me thonë, përveç dashnis, ma ollë se dashni kur gjas prana i pejteje. E ta është personi përbol, thot, këta onës me me rej. Se kja, me fjallë s'po dënë me ofendu, se le mu me rej. Pse, cëli person nuk e pranën ofendimin, a që e dënë vetën shumë. Që e dënë vetën s'po thonë, me dashtë te për mu bëjë egoist me shkel tjetërin. Me ditë për vetën, mos me lonë mu ullë për mi, në standardet që unë i kom qitë për vetën. S'po dubre të mos mu, të më mrez, vjen shpreje, heq, po ti dush më mdash, se po da me da jetën me mu, ose djallit. Am ki non, am konsideran se non po, qështu non ajo të ka me kom për herë. Vala non, tash ka nor punë sëm po të maj, veç vazhda, po ti qëtë moment, që s'po në këshyrë, në barabar në sytë e mi, nivel barabar ti mo, sjetaj me ty. E tash na fem, te femrat që ta du të me kultivu. Dashnim për vetën, kujdesin për vetën, mas pari. Qysh mund të ajo non me këshyr fëmijët edhe vurrin kur vetën se ka këshyr. Nëse ja vetën mas pari, merro me vetën, tani çu vazhdon me të tjerët. Kur kusht po thot mos i këshyr fëmijët edhe burrin ose nonën e babën e familjen me kanë jetu jetu. Po mas pari vetën. Ai person që din më kujdes për vetën, din më kujdes për tjerët. Çtu ja nis. Çtu ja nis. E jo mos dura. Jo, Allah ka lajë është më zdura, pasa i ka orë më funi. Të jemi në fund, edhe unë e bukam shumë qef me shku më kujdes për vetën, mi a përësit një kafe kështë dhe vetës edhe juve, edhe më në knaqë, për mu ke shumë knaqësi, u knaqë edhe pse disa tema në ka njepë emocionin është ajo të mira herë pas herë, po... Po, edhe unë u knaqa një kosisht shumë, edhe po më vjen shumë mirë që u transmitu gjithmonë prej Sofijës, do thot ajo ideja apo mendësia e balancimit jetësor që është tepër e rëndësishme, do thot jo me kalunat anën e egoizmi që une du vetën edhe ju tjertë zhdukën një parforme, po një kosisht edhe rëndësia të tjerve mos me qenë bjërëndësine vetës. Do thot me pas një farë balansi, se vetëm me këtë balansi, ndoshta kemi ma arrit me pas një jetë një mirëqenje që ashtu që shduhet. Faleminderit shumë, Sofie, që këti sot me ne, për ne ishte shumë knasësi dhe besoj që dhe njerëzit që e shikojnë këtë podcast, do thot kanë me pas shumë përfitime. Unë e kërë datu krejt fletën, edhe po, dërisa okay, tash, Sofia, ta komenton. Për me embrojt vetën pas emisionit, më kujtu një poet arab që ka tha një fjallë dhe për mbyllu me që ta kam ju pëlqyë dhe juve, po besej që dhe publikut, thot streset e hollojnë trupin edhe gryejnë nga pak. Të riu t'ja zbardhin flokët dhe shëndrojnë në plak. Shë që gjithë qka që na stresën në për këto bombat të informimeve, është mirë ka një herë me donë afë. Mirë këshin me marë jetën kafshota, kafshota. Gjdo ditë, nga me jetu ditë, po jo me jetu të nesër më në para kuvës. Të jetojmë të sëtmen, e kalumja ka shku, s'muina me ndryshu, të sëtmen të jetojmë për më kanë të gatë shumë për të armen. Kështu që sa ma shumë dashni, sa ma shumë mirë kuptim, me kuptu dhe njës të cilët nuk din ka njëherë me reagu, nuk din me jetu jetën që shdojt, me i falë, aty ku do të me falë, edhe kjo me nëjë që nashta na i mush pak zemrat, bateriat. Miru pofshim në podcastin e radhës. Miru. Test, 1-2, 1-2. Tema shoqërore, art, humor, inovacion, kreativitet, teknologji, karrierë, ekonomi, fan, sport, ngjarje, trend, histori dhe shumë tema të tjera interesante.